askush nuk e kupton sa shumë peshë mbaj mbi shpatulla. Çdo ditë zgjohem dhe mundohem të dukem mirë, por brenda meje ka një luftë që nuk pushon. Po mbaroj duke pritur një shenjë prej teje, një fjalë që të më tregoj se ende të intereson. Kam pritur telefonatën tënde, kam pritur një mesazh në mes të natës, kam pritur të më thuash se gjithçka do të bëhet mirë. Por heshtja jote më ka lodhur më shumë se çdo fjalë, sepse kur dikush të thotë të vërtetën, edhe nëse dhemb, të paktën e di ku qëndron. Ti më ke lënë mes shpresës dhe zhgënjimit, mes dëshirës për të të harruar dhe nevojës për të të pasur. Sa herë i them vetes se duhet të largohem, zemra ime gjen një arsye për të qëndruar. Një kujtim i bukur, një buzëqeshje, një moment që kemi kaluar bashkë, dhe përsëri kthehem aty ku isha. Por sa mund të duroj një zemër? Sa herë mund të thyhet dhe përsëri të ngrihet? Sa herë mund të falësh dikë që vazhdon të të lëndojë në të njëjtën mënyrë? Po mbaroj nga netët e gjata, nga mendimet që nuk më lënë të fle, nga pyetjet që më vinë në mendje pa pushim. Ku gabova, çfarë nuk bëra siç duhet, pse nuk isha mjaftueshëm për ty? Ndoshta problemi nuk isha unë, ndoshta thjesht të desha më shumë se që duhej, të dhash zemrën time pa mbajtur asgjë për vete. Besova çdo premtim dhe të vendosa përpara vetes. Sot e kuptoj se dashuria nuk duhet të jetë vetëm pritje, nuk duhet të jetë vetëm njëri që lufton, ndërsa tjetri largohet çdo ditë pak nga pak. Nuk duhet të ndihem i vetëm edhe kur personi që dua është pranë meje. Po mbaroj duke kërkuar atë që dikur ma jepje pa e kërkuar, vëmendjen, përqafimin, fjalët e ngrohta, atë ndjesinë se isha i rëndësishëm për ty. Sot çdo gjë duket ndryshe, sikur mes nesh është ngritur një mur që nuk di më si ta rrëzoj. Dhe megjithatë, një pjesë e imja ende shpreson, ende pret që një ditë të vish e të më thuash: "Mos u dorëzo, unë jam këtu." Ende dua të besoj se gjithçka që kemi kaluar nuk ishte thjesht një histori që do të harrohet. Por nëse një ditë më sheh duke u larguar, mos mendo se nuk të kam dashur, do të thotë vetëm se më në fund kam kuptuar se duhet të shpëtoj veten, sepse edhe unë kam një kufi, edhe unë kam një zemër që kërkon të pushoj, edhe unë meritoj dikë që të më zgjedhë, jo dikë që më kujton vetëm kur ka nevojë pa mua. Po mbaroj. Por ndoshta ky nuk është fundi im. Ndoshta është fundi i dhimbjes, fundi i pritjes, fundi i netëve ku qaj në heshtje. Ndoshta një ditë do të zgjohem dhe nuk do të kontrolloj më telefonin për emrin tënd. Nuk do të pres më një mesazh, nuk do të pyes më veten nëse më mendon, dhe atëherë do ta kuptoj se nuk po humbisja ty, po humbisja veten duke të pritur. Prandaj, nëse ke ende diçka për të thënë, thuaje tani. Nëse ke ende një arsye për të qëndruar, më mbaj pranë. Por nëse zemra jote ka zgjedhur një rrugë tjetër, mos më mbaj peng të kujtimeve, sepse po mbaroj. Me këtë herë nuk e kam fjalën për dashuri. Po mbaroj me dhimbjen, po mbaroj me pritjen, po mbaroj me frikën, po mbaroj me luftën për dikë që nuk lufton për mua. Dhe ndoshta pikërisht atëherë, kur të kem mësuar të jetoj pa ty, do të kuptoj se zemra ime nuk kishte nevojë të thyhej për të të dashur. Ajo kishte nevojë të mësoj se dashuria e vërtetë nuk të shkatërron.